وريكسيوم تاش من استوديو شكو عبر بيسيد نبار كيم تفتوها ريزي عبد الله كورديناتور كلوبي تليزيمي ده ديسكوتيمي تليبراو ما كونتكست فيمينيست باشتو ده سادش مبايتون يا اكتيفيتاتي تيل نا كوادر تتيت ماش سيد براجي نيزي فيستان در كمتارة غروس بشندتية ميرسي يرد ريزي Përshëndetje, mirë se u qeta dhe faleminderit për vëmendjen. Jeni mirë së ardhur, do daja të di si nisi një ditë e juja sot, ku di që aktivitetet të shumë ta ka qenë që nga 8:30 e mëngjesit. Po, në fakt, ka qenë një ditë shumë, me shumë angazhime, shumë lotëse, nashta si që kërkojnë edhe një proces tranzicioni, si që jemi edhe na për barazi edhe drejtësi gjinore, por gjithsesi ishte një përpjekje i organizatave jo qeveritare që luftojnë për drejtat e gruas, gjithashtu ishte përpjekje edhe e aktivisteve të pavarura për me provu me i dhanë festës së 8 marsit një hije tjetër edhe nashta me provu me zhvesh prej festës tradicionale si që ka qenë deri më sot ku me një farë forme ose tjetër 8 marci në Kosovë, veç sa i ka fut gratë, i ka shtyë edhe ma tepër për brenda stereotipeve gjinore që u janë vesh atyreve kaq padrejtisht për kaq të gjatë, edhe sot ishte një za pak ma ndryshe, marshojmë, sfestojmë. Do da e të dinë si keni marshuar apo keni festuar sot? Jo, na kemi marshu, po menoj, ndoshta endë se kemi një arsye që na duhet me festu, ka shumë gjana me cilat gratë sot për balen, diskriminim jashtë zakonisht madhë, dhunë jashtë zakonisht prezente, si që e kanë të regu edhe rezultatet e hulumtimeve të fundit, hulumtimet cilat i kanë borë jeti i grupeve të grave të Kosovës, pra na sot marë shumë, për me shpresë se kanë marë ditë matë mira që na kemi me pas rastin me festu. Aktivitetet të shumë ta ka pasur gjatë ditës, se sot me thashtë që nga mëngjesi edhe do të vazhdojnë edhe gjatë orëve të mbrëmjes, se njërin nga ta ka qenë edhe lidhimi i librit si kur të isha djallë. Po. E qëfar këni dashur të thoni me këtë? Oke. Klubi i leximit edhe diskutimit librave në kontekst feminist lindi si ide e lëvizjes feministe virtuale matë madhe nashta në Shqiptari, jo vetëm Kosovë, që është grupi feminizmi shqiptar. Të me thanë, na e zgjodhëm librin si kur t'isha djallë edhe e vendosëm datën e 8 marsit për shkak simbolikës edhe si një kundër përgjigje e teksteve mësimore që po shfrydzona për shkolla dhe nuk është se po ka reagime ose se po ka denoncime të lojit që me uheqë ato prej përdorimeve. E zëqatëm pikrisht si kur t'isha djallë për shkakon se Hakis Tërmili ndonë se me para gjykimet e tia po që është e kuptushme për kontekstin kohor se kur është bo libri, të me thonë trajton ka qmirë problemet me cilat sot balafaqohen gratë ose feministët. Aty trajtojt, do me thonë, trajtojt mbulesa, se ajo në gratë detyrume me mbulu, mandej tradita, mandej shtypja e gruas, trajtojt në kaq mrekulisht kaq mirë, sa janë kaq aktuale dhe që nuk lojnë dyshim, se nëse ato duhet me u trajtu edhe me u diskutu sot. A do thotë që nuk ka shumë ndryshime që nga vitet e kaluara, apo shekujt e kaluar rësaj përke trajtimi dhe rolit e gruas në vend? Me që nuk duhet nështë të krasuar me shekujt, jemi pak më përpara, po ku janë ato krasimet dhe në fakt pozita gruas, është vazhdo të jetë njëta, po si? Okej, po mendoj, dheri sa diskutojshim librin dhe protagonistja kryesore e librit Dia, po mendoj, erdhëm ose më përfundim ose me thonë se gjatë diskutimit e vumë pas e sot ka shumë dia në Kosovë. Mundin me qenë disa zonat a zonë, për shumë lokej Prishtina mundet me qenë pak ma e avancume në rolin e grus, po që kjo zdo me thonë se pengesat nuk jonë shumë ashtu shumë që dalohën qartë. Po grueja që vjen prej provincave, absolutisht ka shumë pak dalim prej
dijes, prej dijes librit, takis termilit, sikur të isha djallë. Problemet tjera të cilat u ngritën gjatë ditës së sotme dhe u diskutuan se i përket roli dhe pozitës së gruas në vend, me që aktivitetet kanë qenë shumë të ndryshme, dhe thotë. Po, aktivitetet kanë qenë të ndryshme, kryesisht në konturat e drejtës për barazi dhe drejtësi gjinore, do me thonë gruja në qeverisje, gruja në ekonomi, gruja në pronë, gruja në për institucione, gjithashtu ka qenë edhe rebelimi, me qujtë rebelimi ynë ndaj gjuhës seksiste edhe mizogjene të kryeministrit Mustafa, që nëse e krahason me një kryeministr tjetër, kjo të bënd të mundje shumë fatkeqe pëse të jetë në Kosovë, për shambull, kër e krahason, okej, mundet me qenë Kanada, në ashtë ta një vend shumë a i zhvillum se ne, po nëse e krahasoj me kryeministrin e Kanadës, kur ajo është pytë sepse kabineti i ti është kaq pro-feminist, a i këtë po shumë normale se edhin është viti 2015, ndërko që kryeministri vazhdon me trajtu grunë si një qenje rastësore, tu jam vesh një rol të për dytësore dhe edhe të e trajtu shumë larkë të qenit njeri që... Me gjithas, këshiltarën e ka femër? A të thot që e ka pas si obligim të apërmbush se e përket kotës, apo e ka bërat pëse është i zonja? E po tani, po mendoj... Apo ka ranë në kundërshtë me fjalet e vetëm? Ok, tashi, po nuk e di se, po kuota, po mënoj, është mirë që ekziston, sepse është një lloj diskriminimi pozitiv, po që ndoshta nëse s'kishme qenë kuota për shkakun e mentalitetit si të kryeministrit, gratë kishin qenë në pozita edhe më tolta edhe kishin pas një rol hale më të zbet në shoqëri. Kështu që... Pse për kësaj teme dhe politikës dhe të tjera dhe qeverisjes, ne do të kemi pas juve dhe deputetin Alma Lama, besoj që dajon nga pozita saj dhe përvoja të asfjugaj në mënyrën e vetë. Shpresoj që po edhe shpresoj që gratë përfaqësuese na për institucionet të angrisin zonin pak ma shumë, se deri më sot sinqeresht është shumë pak edhe pasojat janë te për të mdha sa në për provinca dhuna në gjitha format godet shumë a shumë se bombullat e gazit opozitës dhe kjo është një qashti që kryeministri do të me trajtu pak ma seriosisht. Po, është ajo që ne e trashëgojmë fakt të drejtën nga familja apo e përfitojmë atë nga shoqëria dhe mundësia që na jepet në shoqëri? Si e mendon ju? Ok, në fakt edhe familja është një produkt i shoqërisë edhe tash familja në bashkë dyzem me shoqërin t'jep drejtat cilat janë përcaktu si pas disa normave për ty. Pra, për këtë shkak vynë shumë fushata, shumë punë, shumë përpjekje për memrit e vedisimi, të ndërgjësimi i njerëzve, që po këthejmë të libri si kur t'isha djallë, se nështë ta jemi pikresh në njëtën pozit, kur na sot në vitin 2016 na duhet me luftu, me të regu se po, na jemi njerës, unë jëmë. Ani pse jam vajzë, jam e barabart me vlonë, meritoj me pasë pronën, meritoj me dojnë natën si delaj, meritoj kri që ka meriton ajë. Unë të falëndërej shumë për ardhjen tënde, pëse që aktivitetet juja do të vazhdojnë edhe tutje dhe shpresojmë që të këndikim në shëshërin tonë. Faleminderit shumë juve dhe mediat e ka një rol shumë të rëndësishëm në përpjekje tona, kështu që pëshpresoj se keni me bo edhe ma shumë se kaqë. Faleminderit. Po, që se si do të keni përkrajnë tonë. Faleminderit shumë edhe njerë.